Do të shkojmë tek Moti, lidhe drejt për drejt dhe me përsi që nëse do të dhonë dhe u ka rënë shi që është e vërteta, si që pa me përmbytje ka patur, por si për këthe u dje. Po pra, diçka më ndryshe dhe duke që situata është më e qetë, Vjosa është këthyrë në shtratin e saj. Mi mëgjes pleni dhe ulona. Vërtet rishet janë larguar, por problematika më e madhe me të njëjtët fermerë, por edhe me shumë fermerë të tjerë të cilët nuk është se e kanë patur tokën në ujë gjatë rreshjeve intensive të ditëve të para të dhjetorit, aktualisht po vuajnë ngricat të cilat me shumë gjasë do të jenë gjatë gjithë muajit dhjetor dhe i bie që të gjitha ato fermerë janë të dëmtuar të paktën për çfarë ato kultivojnë në këtë periudhë të vitit. Pasi temperaturat shumë të ulëta të këtyre ditëve, por edhe ato çfarë presim në vijim deri në fund të muajit. Se kemi me buton, apo jo? Jo, nuk e kemi me buton, por sigurisht që paraprakisht duhet ketë ndonjë institucion, ndonjë autoritet i cili merë konsiderat prej vërteti këto fermerë që me ato jetojnë, do më thonë. Jo vetëm të reklamojmë që shiko bujësia, se në fakt bujësia është një nga, është situash në tjëti nivel me turizmin dhe bujësia është shumë rëndësishme për shumë familje dhe më pas të kalojmë të këfermerët të cilët kanë disa hektarë ku ato kanë aktivitetin e tyre vjetor. Po ky dhjetor nuk ka qenë as pak dashamirës me fermerët dhe nuk do të jetë deri në fund të vitit. Ashtu sikundër filloi shumë keq në janar shkurt me përmbytjet e një pjese tjetër. Megjithatë të kalojmë tek ne kaq kemi për detyrë. Të kalojmë tek kushtet e motit për ditën e sotme, vjen një tjetër ditë e ftohtë dhe e kthjellët në të gjithë territorin shqiptar, ndërkohë ka patur një tjetër rënje të vlerave termike në orët e mëngjesit me rreth 1 apo 1.5 gradë më pak jemi zgjuar në mëngjesin e sotëm. Ngricat janë prezente në lartësitë, pra në pjesën e parë të ditës 100 metra lartësi nga niveli i detit, që praktikisht është pjesa më e madhe e territorit shqiptar, që është në kushtet e ngricave gjatë pjesës së parë të ditës. Në mesditë ngjitet ngrica në lartësi diku tek 500 metra dhe më lart gjatë pjesës së dytë të ditës. Temperaturat -5-12, era fatmirësisht është deri mesatare, drejtim verilindor, gjë e cila bën që deti të qetësohet, dallgëzimi në det të hapur të jetë rreth 3 apo 4 ballë dhe në brigje dallg shumë të ulta. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së sotme, do të kemi kthjellime në shtrirën perëndimore të vendit, ndërsa vranësirat janë prezente gjatë orëve të para të ditës në gjysmën lindore të territorit shqiptar, ndërkohë temperaturat e mëngjesit sikundër e tham kanë shënuar një rënje të lehtë në të gjithë Shqipërinë, zbret në një -5 apo -6 vlera minimale në zonat lindore, po ashtu në shtrirën perëndimore termometri luatet nga 0 deri në 3 gradë Celsius, është shtrirja perëndimore për përfshirë dhe kryeqytetin Tiranë rreth 2 gradë në mëngjesin e sotëm. Orët e mesditës dhe në vijim sjellin shfaqje të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, mirë ato vranësirat sërish janë të lehta dhe krejt kalimtare në zonat jugore, ndërsa në veri dhe në qendër dhe kryesisht verilinja do të ketë vranësira më të dukshme gjatë pjesës së dytë të ditës së sotme, megjithëse nuk pritet rreshje në territor gjatë gjithë ditës së sotme. Temperaturat e mesditës do të shënojnë një rritje të lehtë me 1-2 gradë, megjithatë mbetet rreth 7 shumë pranë 7 gradëve maksimumi në shtrirën malore dhe kryesisht në zonën e Pogradecit dhe të Librazhit, ndërsa pjesa tjetër e zonës malore me temperatura jo më shumë se 4 apo 5 gradë Celsius. Në shtrirën perëndimore gjatë ditës së sotme kemi nga 8 deri në 12 gradë Celsius, 12 gradë, pra pjesa më e ngrohtë, zona më e ngrohtë e Shqipërisë do të jetë jug perëndimi. Cilat janë tendencat e motit për 3 ditët në vijim? Nuk është se presim ndonjë ndryshim shumë të madh, tabloja është pak a shumë e njëjta, ndryshojnë shumë pak vetëm vlerat termike, herulen gjatorëve të mëngjesit dhe herë ngrihen në orët e mesditës, por edhe këto luhati janë me 1 gradë apo 1 gradë gjysmë dhe nuk presim ndonjë gjë të madhe. Mërkura, entja e premtja, kthjellimet dhe vranësira kalimtare, vranësirat sërish janë më të dukshme në skajt veri dhe jug, por nuk pritet rreshje. Temperaturat gjatë mëngjesit së mërkurës mbeten njësoj, ka një rënje të lehtë gjatë enjtes, të premten sërish një ndryshim, një rritje të pandijshme do të thosha. Mbeten temperaturat -5-6 në zonat e thella malore gjatë pjesës së dytë të javës, maksimumet jo më shumë se 13 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit për ditën e sotme, tendencat për 3 ditë në vijim, nuk kemi ndonjë ndryshim shumë të madh, moti ftohtë i kthjellët,
shumë i ftohtë gjatë natës dhe mëngjeseve dhe mesdita rreth jo më shumë se 13 me shumë rezerva 14 gradë Celsius bledi dhe ulona për pjesën tjetër të javës. Dhe ky është vetëm fillimi I një periudhe, një vale të ftohtë e cila sapo ka zbritur në Ballkan. Nëse ju kujtohet e kemi thënë shumë herët bashkë këtu në Vitajon që dimri do të jetë I ashpër me Europën juglindore dhe konkretisht me gatishullin tonë Ballkanit. Po e ke thënë. Kështu që qëndron me postim që kishte bërë dje me dita jon. Me qira fjalë. Qëndron ky parashikim. Kjo njerëzit ta shikojnë motin këtu sepse është shumë e rëndësishme dhe informative. Mirë pra, tre ditë të tjera të ftohta zonë zotërinë. Dhe është vetëm fillimi I një vale të ftohtë. Dakor, mirë, ta marrim dal nga dal gjithsesi. Faleminderit Tanja Shimi, më vonë me shumë informacione.